Makina është një ndër pasionet kryesisht për të rinjt, por këtë mjet mund ta kesh vetëm pasi të mbushësh 18 vjeç, që është edhe mosha minimale për të pajisur me leje drejtimi. Duket se edhe ky kufi do të ulet tashmë në 17 vjeç, Shqipëria pritet të marrë në praktikën pozitive gjermane për të ulur moshën e marrjes së leje drejtimit në 17 vjeç, me kusht shoqërimin gjatë ngarjes së mjetit nga një familjar me historik korrekt drejtimi mjeti, duke rritur orët në timon në kushte sigurie për shoferët e rinj. Kjo ka qenë një nga pikat e diskutimeve gjatë një takimi të zhvilluar me zyrtarëve të Drejtorisë së Përgjithshme të Shërbimeve të Transportit Rrugor me partnerët gjermanë. Pre rreth një viti, Gjermania vendosi të njohë lejes shqiptarë të drejtimit, që do të thotë se konvertimi patentave shqiptare për personat që kanë një vendbanim të regull në shtetin Gjerman bëhet pa provim shtes, përsa i përket tarifave të autoshkollave, palët ishin të një mendje se regullimin is nga garantimi kostove dysheme dhe mbrojtja tregut nga spekulimi dhe evazioni fiskal, ndërsa ura ra dakord që të bashkpunohet për këto aspekte. Gjatë takimit u diskutua edhe mbi programet e sigurisë rrugore, eksperiencën mbi projektet të normave të sjelljes në qarkullim, ndihmën në ngritjen e sektorit shqiptar të homologimit të mjeteve rrugore dhe për shkëmbimin e të dhënave mjete drejtues mjetesh mes dy vendeve, trajnime dhe specializime specifike për përmirësimin në praktikën e shërbimeve, digitalizim dhe harmonizim.